Karnavali i Rio de Janeiros, një prej festivaleve më të mëdha të botës, u çelën zyrtarisht në momentin kur jashtë quajturi mbreti Momo apo mbreti i karnavaleve mori në dorë çelësinë e qytetit për ta drejtuar atë simbolikisht deri në mbylljen e festimeve. Wilson Netosit, o burri trupat në rolin e mbretit Momo, i cili gjithashtu ka qenë gjatë i shëndosh, Chelsea Gigant ju dorëzua në tingujt e himnit, Citade Maravillosa dhe një lumë konfetish. Me këto ai e shpalli të hapur traditën më të famshme të Rios. Deklara da cidade maravilhosa do Rio de Janeiro. 14 shkolla të sambas nga grupi special që përbën elitën e këtij kërcimi në qytet, do të parakalojnë të dielën dhe të hënën në shëtitoren e famshme të Rios, ku do të garojnë mes tyre për titullin e më të mirit. Parada e si vjetshme ka disa tema dhe kjo është një lloj sfide që i bëhet dallgës së ultrakonservatorëve që ka sjell presidenti Jair Bolsonaro me ardhjën e tij në pushtet, njëri i njohur për komentet e tij homofobe. Më mirë të kem një djalë të vdekur se sa një djalë gay, ka deklaruar ai dikur, ndërsa një antare e të Kongresit i pat thënë se nuk meritonte as të përdhunohej sepse ishte shëmtuar. Autoritetet presin që në kremtimet masive të Rios këtë fundjavë të marrin pjesë 7 milion vetë, përfshirë 1.5 milion turist vendase të huaj.